Familia Maja ka trashëguar brez pas brezi punimet me të zgja. Shumë nga këto qilime kanë dalë nga duart e dëshira Majës. Bashkëshorti i saj Saliu thot se në mosh fare të re, ajo ka ndjekur këshillat e gjyshes dhe vjerës. E sot është një prej mishtreve më të mirat të zgjaut në Kruj. Bashkëshorti që 15 vjet që ka hyrë në ndërmarrjen artistike që punoheshin për eksport, që prodhonte qilime punimdore, u bë 40 e sa vjet që vetëm punon qilimin. Bën çdo lloj modeli me porosi, pa porosi. Në këtë dyqan ka modele mbi një shekullore. Qilimat vjetër mund jenë mbi 120 vjeçar. Ta i kemi të marrura për të marrë modelet. Ne marrim modelet e vjetra, tradicionale, i marrim qilimat, i nxjerrim modelin, punojmë modelin, pastaj i vëmë shitje. Kjo është Shqiponia, flamuri shqiptar, i punojmë qilim. Jo me stampe, me jashtë, e punojmë komplet me dorë. Edhe e bëjmë, e ka kërkesa, sidomos shqiptarët që punojnë në për emigrim Gjermanie, në Amerikë, gjithë e kanë pasion flamurin shqiptar dhe duan flamur shqiptar dhe vinë e marrin. Kjo dhe 7 ditë i metër katëror. Kjo është 1 metër i gjusë dhe 10 ditë me e bo një punëtore këte, duke punu 8 orë. Saliu në tregon dhe disa punime më moderne, por dhe ato të punuara me të zgjah. Tani kemi kërkesa flamuj shqiptar amerikan, flamuj shqiptar, kemi bo flamuj të gjithë vendeve të bashkuar bashkë. Shqiptar gjerman, i bërë një. Flamuj zviceran, shqiptar. Kjo është dhe i gërda di financës. Kërë kanë qenë forcat e natës në dorës, të bërë porosin. Prodhimi që është prodhur nga dur tona këtu në të zja. Për të ndihmuar dhe artizanet të tjera krutane, familia Maja ka hapur dyert e dyqanit. Punojnë edhe grane për shtëpia, vjen merr bazën materiali, jap modelin dhe prodhon qelimin. Se vetëm një person nuk mund i bëj. Kupton, po punojnë në shtëpia, moshë e vjetër, 57, 58, 60 vjeçë. Saliu tregon se bashkëshortja ka dëshirë të mësojë dhe vajzat e reja, por ato refuzojnë. Ky profesion vetëm brezi i vjetër edhe se punon kush më. Sepse të vajzat e reja s'pe punojnë më, shkojnë e punojnë tek postë dhe helmet edhe nuk prodhojnë punimin e dorës që asihen klen pa bukë. Bashkëshortja e ka pasion e thotë, hajde nuk të dua si lek, hajde mësoj, i thotë, nuk vinë. Krutanët janë nga të paktët në vend që përpiqen të ruajnë traditat e të parve. Pran kalas ndodhet dhe pazari me veshje, qilima apo dhe suvenir me simbole kombëtare.